Suria, El Gafir Mekase 85 vargje A i sheh ata që polemizojnë për shpallet e Allahut Se si largohen nga rruga e drejt Ata që kanë mohuar librin Dhe mesajët që i kemi siel me të dërguar i tan Do të marin vesh të vërtetën Kur të vihen vargojnë në qaf Dhe të silen me zingjir në ujtë valë e pastaj të digje në zjarë. Pastaj atyre do të thuhet, ku janë ata që i adhuronit në vend të Allahut? Ata do të përgjigjen. Në kanë braktisur, vërtet ne nuk pas kemi adhuruar as gjë më parë. Ja kështu Allahu i shpije mohuesit në humbje. Ky dënim është për shkak se gëzoheshit në tok, pa kur farë të drejte dhe nga që keni qenë të ndërkryer. Hyni në dyër të gjëhenemit për të qëndruar për herë në të. Sa i shëmtuar që është vendëbanimi i mendjem dhe njëve. Andaj, bëhu i duru e shemë se premtimi i Allahut me siguri që do të përmbushet. E nëse të tregojmë ty, o Muhammed, diçka nga dënimi që u kemi premtuar atyre, apo nëse të lëmë të vdesësh para kësaj, ata të ne do të kthehen gjithsesi. Edhe para teje, o Muhammed, ne kemi nisur të dërguar, për disa prej të cilve të kemi të reguar ty, e për disa të tjerë nuk të kemi të reguar As një i dërguar nuk mund të sjelë ndonjë mrekulli mrekuli se me lejen e Allahut Dhe kur të vi urderi i Allahut Do të gjukohet me drejtësi E atëher, jo besimtarët kokëfort Do të shkadrohen Allahu është aji që ka kryuar për ju kafshët Në mënyrë që disa prejtyrit i shaloni E disa të tjera, ti përdorni për ushqim. Ju përfitoni prej tyre në shumë mënyra. Ato ju qojnë ku të keni nevoj, duke ju mbartur në për tokë, si që mbartin anijet në për det. Dhe a ju të regon shenjat e ti, që të regojnë se a është një zot i vetëm, pra ndaj cilat shenjat të Allahut i mohoni ju, valë a nuk kanë udhëtuar ata në përbot, për të parë se si ka qenë fundi i atyre që kanë jetuar më parë? Ata kanë qenë më të shumët, më të fortë dhe kanë lënë më shumë gjurëm në tokë, por nuk u ka bërë as pak dobi ajo që kishin fituar. Kur të dërguarit e tyre, i usolën provat e qarta, ata umburën me diturin që zotronin vetë por shumë shpejt i goditi ajo me të cilën talëshin. Dhe kur pan dënimin ton, ata than, tani, ne nuk besojmë në askënd tjetër veç Allahut dhe i mohojmë i që ja shoqëronim ati në adhurim. Por, besimi i tyre, nuk usoli kur far do bie, kur pan dënimin ton. I til është ligji i Allahut që ka vepruar gjithmonë mi disë të ti. Të humbur kanë qenë jo besimtarët.